është kënaqësi. Në fakt ne edhe gjatë kohës që ishim duke u bërë gati në studio, nuk po linim dot jashtë vëmendjes të preknin temën për cilën do të flasim sot. Janë disa faza të rëndësishme në jetën e gruas specifikisht, por dhe të çiftit, siç është momenti i shtatzanisë dhe faza postpartum, pas lindjes. Çfarë ndodh me aspektin seksual? Cilat janë ato ndryshime fizike dhe psikologjike që vijnë tek ne gratë, tek ne femrat, dhe sigurisht që nuk mund të jenë larg jetës së çiftit, madje shpeshherë kanë dhe rezultate fatale deri në divorce. Cilat janë ndryshimet të para të cilat vërehen në aspektin e dëshirës seksuale tek një femër në momentin që mëson që është atzan dhe pastaj kur fëmia fillon rritet brenda saj, brenda gruas? Sigurisht ti përdore fjalën mëson që është atzan. Kjo na diskriminon edhe mënyrën. Ka dhe shtatzani planifikuara, gjithsesi. Por pikërisht ky diskriminim i parë ka dhe ato efektet që mund të ndryshojmë nga një marrëdhënie në çift, i cila çifti vendos në mënyrë shumë të lirshme, në mënyrë kreative të japi jetë një familje, që ndodh pikërisht që nga formimi i fetus, që nga shtatzania, ose ato rastet kur një çift gjendet në mënyrë të papritur përballë një shtatzanie, ndoshta akoma të paprogramuar. Por në të dyja rastet, ajo çfarë ndodh është që çifti, unë edhe ti, ndryshon totalisht kufijt, duke i dhënë hapësirën një personi të tretë që vjen në çift dhe që e karakterizon si familje. Që nga ky aspekt, nga pikpamja psikologjike, normalisht ndodhin gjërat nuk janë siç kanë qenë më përpara, sigurisht. Ndodhin ndryshime. Ndryshimet janë në varësi dhe ne ndajmë shtatzanin zakonisht në trimestre. 3 mujor i parë, 3 mujor i dytë, 3 mujor i tretë. Zakonisht 3 mujor i parë është ai kaotiku ku akoma s'di ku je. Femra çfarë po ndodh? Pikërisht dhe aspektet fizike, të ndryshimeve fizike si të vjellat, si dhimbjet fizike janë shumë prezente. Të gjitha këto aspekte që janë shumë personale, që varen normalisht nga metabolizmi i femrës, varen nga shumë aspektet. Një shtatzani nuk i ngjan tjetrës, se këto duhet ta themi sigurisht, ndryshojnë. Trupi është totalisht unik, i vetëm. E lidhur pastaj edhe me aspektin e qetësisë psikologjike ndërthure, dhe trimestri i parë është trimestri kaosit, trimestri ku dëshira seksuale bie afër 43% tek femrat. Po përse ka që lartë? Sepse jepet përparësi aspektit trupor, pra janë shumë prezente këto problematikat e formimi i fetusit krijon një lloj Po ndoshta edhe frikë, o bobo mos më ndodh gjë, të kem kujdes, nuk mund të kryej marrëdhënien përpara, nuk e di, këto janë disa pikë pyetje. Ajo është një frikë që vjen dhe zmadhohet me kalimin e javëve faktikisht. Por në semestrin e dytë, në trimestrin e dytë, le të themi, merr një lloj stabilizimi trupi. Fillon të krijohet ajo idea e koreografia parë është një nga momentet më të bukura për çiftin, por dhe më konkrete, më reale. Dhe normalisht aspekti hormonal fillon të stabilizohet dhe ne kemi një lloj ngritje të dëshirës seksuale. Në 3 mujorin e dytë është. Në 3 mujorin e dytë. Kurse në 3 mujorin e tretë, me qenë se ne e afrojmë shumë lindjes. E për masat ndryshojnë, femra nuk është më ajo elegantja që ka qenë, normalisht për latina hynë qarkullim sepse formojnë gjëndrat e shumështit dhe gjithçka ndryshon aspektin e dëshirës seksuale. Pra, bie deri në 24%. Por e gjitha kjo normalisht duke pasur në fokus femrën dhe përjetimin e saj për shtatzanin. Po pse femra e shkëputur? Nuk do të jetë ndryshe në çift? Ka diskutime, le të themi, ashtu siç një çift ka qenë deri në momentin që ishin vetëm 2 para se të planifikohej i treti, që gjithçka ndoshta diskutohej, dëshira, mos dëshira, ndoshta meshkujt kanë frikat e veta. Çfarë vije të re, Besarta, nga kontaktet tuaja? Ajo që vije të re është pikërisht kjo, unë doja ta vendosja fokusin tek femra, sepse kjo ndodh realisht konkretisht. Ky është realiteti. Në kulturën tonë, në literaturën shkencore, domethënë më fokusi vendoset te femra sepse normalisht është ajo që sjell në jetë fëmijën. Por çfarë ndodh që aspekti i çiftit fillon dhe lëkundet, sepse
dy personat vendosin në fokus arjen e fëmijës, duke harruar arsyen pse çfarë i karakterizon si një çift, që është aspekti seksual. Sa më shumë lidhet me një anë aspekti i dëshirës, para lojës, lojës seksuale, i shprehjes, le të themi, të atyre aspekteve intime, dëshira. Aq më shumë krijohet fraktura e komunikimit dhe kjo çfarë ndodh? Kjo na shkakton dhe ato problematikat që kanë të bëjnë me ato tabut që zakonisht edhe meshkujt dhe femrat krijojnë nga aspekti kultural social. Atëherë, një nga tabut më të mëdha është që femra mendon që një femër shtatzan nuk është aq shumë e tërheqshme sa mund të ishte përpara. S'është atraktive, po. Nuk është atraktive. Një nga tabut e dyta është aspekti i dëshirës, që sapo thash, mendohet që prezenca e embrionit ul dëshirën seksuale, por pam që kjo është shumë personale dhe normalisht lëkundja e dëshirës është diçka që përket metabolizmit të femrës, por që e lidhur me aspektin psikologjik dhe komunikimit në çift, kjo mundet absolutisht të rritet. Besarta, ka çifte të cilat në këtë fazë kërkojnë ndihmë tek ju, si është realiteti? Në përgjithësi zgjedhin heshtjen apo çifti kërkon ndihmë postpartum, mbasi fëmia ka lindur. Kur gjërat janë rritur problemet, po. Madje ka shumë çifte të cilat nuk kanë absolutisht raporte seksuale, që nga momenti që marrin vesh që presin një fëmijë deri në, le të themi, mbas 2, 3, 4 muajsh para mbas lindjes. Fazë gjatë. Është një fazë shumë e gjatë, një fazë ku... Që mund të të qëtë drejt tradhtisë bashkëshortore, kështu të qonë logjikat paktën. Atëherë, ndodhë që ato femra që e lënë me një anë mashkullin dhe përjetojnë shtatzani në mënyrë totalisht të mbyllur, totalisht me veten e tyre, me trupin e tyre, mashkulli nuk ndjehet, nuk e percepton për atë qenurit baba, sepse normalisht kjo ndodh më vonë. Vetëm kur e shikojnë që lind fëmia, ua që ka dhe 1/3 këtu, se kështu ndodh në fakt. Normalisht kjo inkrementon dhe mundësinë e tradhtisë. Po mirë, po pse bëhet femra gjithmonë përgjegjëse? Do të thonë gjithmonë femra edhe kur është shtatzan, që ka probleme fizike, psikologjike, një fëmijë po rritet brenda saj, prapë do ta vrasë ajo mendjen për mashkullin që prapë të jetë ajo atraktive, që ky njeriu mos ndihet keq. Tani, ma shpjegojnë çik se kjo nuk është gjë e vogël. Kjo është gjë shumë e rëndësishme nëse shikojmë nga kjo pikpamje, por mbetemi gjithmonë te aspekti i komunikimit. Atëherë, nëse një çift është mësuar të shpreh emocionet, të shpreh paraqetësitë, të shpreh dëshirat, e gjithë kjo nuk ndodh. Nuk ndodh sepse normalisht dhe aspekti i shtatzanisë është një moment eksplorimi, një moment ku edhe trupi i femrës merr dimensione, por edhe ndjesi, sepse ne nuk thamë diçka shumë të rëndësishme që në atë trimesin e dytë ndodhin çuditëra, sepse le të themi që gjithë pjesa e mbushjes me gjak të organeve gjinitale dhe sepse po përgatitemi tashmë, ajo e bën hipersensitive femrën dhe normalisht ndjeshmëria shumë e lartë dhe oksitocina që është hormoni i lidhjes, hormoni i lumturisë, hormoni i orgazmit, kënaqësisë, kur ne vendim kënaqësi, na mundson që neve të përjetojmë një lloj kënaqësie seksuale shumë më të lartë se përpara. Por kjo duhet eksploruar me mashkullin. Pra, jemi gjithmonë atë dimension. Ti kërkojnë dhe ti bëjmë gjërat bashkë. Po, nga ana tjetër, mashkulli ka tabut, ka dhe frikrat e tij normalisht, sepse një nga tabut që mashkulli përjeton. Për shembull, me çfarë pyetjesh hasesh më së shumti në këto lloj seancash? Ti themi hapur gjërat, duke qenë se po vendosim të flasim hapur. Nëse kam raporte. Do ndjek kënaqësi dhe vajza që që po pret guraja ime? Mos po e dëmtoj gjë fëmijën? Perfekt, sepse aty jemi një aspekt që nuk ka njohuritë organeve gjinitale, nuk ka njohuritë të kufinjve, të uterusit apo të vaginës. Pra çuna, burra lexonin çik më shumë, merrni më tepër informacion. Dhe kjo ose për shembull nëse unë ejakuloj në vaginë, sperma dëmton fetusin, këto janë pyetjet më të zakonshme që më vijnë. Dhe normalisht është ky aspekti që frika e abortit është konstante edhe tek mashkulli dhe tek femra. Atëherë, nëse ginekologu nuk jep një indikacion që me regjim shtrati ose rrezik dështimi ose ndonjë problem, absolutisht nuk ka problematika që prekin abortin. Nuk duhet ndryshoj kjo pjesë, po. Përkundrazi, raportet seksuale në shtatzani i bëjnë mirë nënës. Kënaqësia që nëna përjeton lëshon hormone që i bëjnë mirë rritjes së fëmijës, lidhin çiftin.
normalisht e bëjnë akoma më të ngushtë, më kompakt. Dhe gjithçka mund të son një lloj komunikimi, një lloj ngrohtësie që fëmia kur lind e gjen pastaj tek çifti. Por ajo që ndodh totalisht e kundërta, që do të thotë një përqindje lartë e çifteve, sidomos në trimestrin e fundit për arsye të dimensionit të trupit të femrës, i azzaron totalisht raportet seksuale. Dhe kjo ndodh pastaj që në lindje krijon komplikacione të tjera, por ne po flasim gjithmonë që zona pelvike është një zonë ku ka muskulaturë, ka inde të cilat orgazmi ndihmon në lindje. Pra nëse neve kemi një lindje natyrale, na kemi dhe një tjetër aspekt pozitiv, dhe në aspektin fizik, pra sepse ndihmon për një lindje natyrale dhe pa dhimbje. Po. Besarta, do bëjmë një shkëputje të shkurtër, do ndjekim një insert në fakt, ne shpeshherë mundohemi të jemi dinamik me materialet që transmetojmë, në lidhje me estetikën dhe ato çka na sjell ajo të re dhe në botën e botimeve. Ta ndjekim dhe kthehemi prapë. Sot kam zgjedhur të jem me një parukiere estetiste, është Eglantina Kallpakçi, e cila do të na flasë sot për dy botimet e saj që i vinë në treg lexuesi shqiptar, por më tepër parukiereve estetisteve. Kësaj radhe Eglantina vjen me të jesh estetiste. Përshëndetje, ky është botimi im i dytë. Pasi para 5 vitesh unë kam bërë botimin e parë të jesh parukier dhe është kënaqësi e madhe të bësh punën tënde ta mbledhësh në një libër. Dhe jo vetëm punën time, eksperiencën time, shkollimin tim, por edhe një pjesë të dermatologjisë, të anatomisë së trupit, që është primare për të qenë një profesionist i vërtet i estetikës. Të jesh estetiste, është titulli që ti ke zgjedhur për kopertinën e librit tënd, për të rrequr kështu edhe lexuesin, por ke një target besoj të veçantë lexuesish që e marrin këtë libër. Kryesisht libri është bërë për profesionistët e ardhshëm të estetikës, gjithashtu dhe të parukerisë, do të thënë për librin e parë është të jesh parukier, dhe mendoj që ky libër do ishte shumë interesant dhe vetë profesionistët që punojnë në këto fusha, të cilët kanë mangësi për sa i përket profesionit të tyre. Rregulli kryesor është të jesh mirë me veten, ta duash profesionin. Do me thënë, ta nisësh një profesion jo vetëm për të përfituar, por ta nisësh dhe ta bësh me dëshirë këtë profesion. Dhe kjo është primare, besoj unë, do me thënë që të ketë një estetiste. Unë jam fokusuar ta bëj pothuajse me të njëjtin stil të librit të jesh parukier. Pse kjo? Sepse është mirë që të bëhet një zinxhir më tepër personale kjo, ku të jenë elementet që nga elementet bazë të estetikës, rregullat kryesore të estetistes dhe pastaj me radhë raporti estetistes me femër me klientin mashkull. Do me thënë, kjo është një pjesë shumë e rëndësishme pasi është diçka që duhet, janë disa akortenca, disa rregulla të veçanta që se si ti duhet sillesh. A mund të krijohet një shoqëri me klientët? Shoqëria krijohet. Atëherë, shoqëria me klientit krijohet jashtë sallonit. Por, flasim për shoqëri të sinqertë. Domethënë sepse të mos abuzohet, përsa dhe këtu janë, domethënë, edhe në libër është tekstuar nëse ti dashurohesh, se jemi njerëz të gjatë dhe kemi edhe ndjenja, nëse dashurohesh me klientin, janë të specifikuar se çfarë bëhet në këto raste. Ose klienti dashurohet me ju, se ndodhi. Unë të falenderoj për këtë bisedë të këndshme, edhe për këtë libër që i shtohet tregut. Besoj se është shumë i nevojshëm për të gjitha vajzat dhe djemt që dalin nga shkolla estetistes, për ta patur dhe për të sjell akoma më shumë, të jenë më shumë vigjilent dhe të jenë më të arritshëm në punën e tyre. Të falenderoj. Ju faleminderit juve dhe shpresoj që ky libër të jetë i vlefshëm dhe t'i shtohet bibliotekës së njohurive të çdo personi që do të bëhet estetiste ose që është estetiste. Kthehemi përsëri në argumentin ton shumë të rëndësishëm, ku po diskutonim me Besartën në lidhje me seksualitetin gjatë shtatzanisë sipas 3 mujorëve, por sigurisht dhe faza postpartum, po
gjërat normal që ne shpjeguam nuk nisin në momentin që ne shikoj se jemi shtatzan, kanë një origjinë, kanë një ecuri dhe kanë një pasojë, në varësi të mënyrës se si ne sillemi, si trajtojmë veten, si komunikojmë në çift, apo jo. Realisht, Besarta, ju çfarë këshilloni? Të paktën në shtatzanit të planifikuara, ato çifte që duan të sillin me dëshirë në jetë fëmijën e tyre, sepse ka dhe raste që mund ndodhë gjatë një normaliteti të jetës seksuale, më dhe pa dashje, por që sigurisht në vendosen të mbajnë fëmijën. Në normalitet, çfarë këshillohet, si duhet veprojnë çiftet që të kenë një ecuri të mirë dhe një jetë gjatësi, sepse shumë ndarje ndodhen edhe në këtë fazë nga mosdia. Sigurisht, pra pikërisht mosdia është një nga shkaqet që krijon ato frikrat ose ankth ose mendime jo funksionale, që të kanë të bëjnë pikërisht me aspektin e dëshirës dhe ndryshimit të trupit. Çdo femër duhet ta peshojë aspektin e ndryshimit fizik, sepse është diçka që karakterizon çdo femër. Sigurisht jemi në një epokë ku femra është shumë e kujdesshme ndaj trupit të saj, shkon me vazhdimisht estetike, trajtimet, por shtatzane, normalisht ajo që unë këshilloj aspektin e sportit, që sportit ka sile për gra shtatzane. Po, se ka ushtrimet veçanta, sigurisht nuk mund bësh palestër si që ke bërë më përpara. Që i përkasin frymarrjes, i përkasin muskulaturës abdominale, të gjitha këto favorizojnë një shtatzani të shëndetshme. Bashkangjitur me këtë, unë këshilloj gjithsesi që të kërkoj gjithmonë informacionin tek ginekologu. Të bëjmë shumë pyetje. Përsa i përket pyetjeve, pikërisht sepse shumë çifte le të themi që tërhiqen, i vjen turpi mbizotron në këtë fazë. Këtë turpi shkret, po ka pasoja, pastaj mirë. Ka pasoja shumë të rëndësishme, të mësojnë se si funksionon pra muskulatura pelvike dhe të bëjnë të gjitha ushtrimet e Kegel që këshillohen në të gjitha rastet. Është më klasiku, më i njohuri. Po, por janë të domosdoshme, sepse na mundsojnë që të kemi një seksualitet aktiv në shtatzani dhe një lindje shumë natyrale, duke hequr atë pjesën e dhimbjes që ndonjëherë frika normalisht e të stopon pak. Ka dhe një ngërsh psikologjik nga frika e dhimbjes. Por ekzistojnë kurse për lindje, të cilat normalisht kërkohet prezenca dhe partnerit. Sepse është... Kjo ka hyrë çik vonë tek ne kjo pjesë, po besoj bën mirë. Ka hyrë vonë, fatkeqësisht jo masivisht, e mundson, por edhe nga ana ka baballar që bie të fiksë sa dhe lindjes gjithsesi. Shumë baballar nuk prezentohen në këto kurse, duke le të themi që ditën e lindjes është gjithmonë një, nuk e di se çfarë do ndodhi, ose... Rrinë aty për jashtë, ecën të dera para mbrapa dhe vetëm presin atë haberin. Kjo normalisht bën të ndjehet femra shumë vetëm. Përjetohet postpartumi si diçka që e bën të ndjehet të izoluar, ndryshe, dhe që normalisht duhet ato 40 ditë e para ne i kemi dhe nga pikpamja kulturore, domethënë nga edhe çik supersticioni që 40 ditë femra është një këmbë këtej, një këmbë andej, e themi këtë. 40 ditë femra, fëmia dhe babai janë delikat. Duhet të kalojnë shumë kohë bashkë për të kuptuar ritmet e reja, sepse ne folëm për shtatzanin, por normalisht mbasi fëmia ka lindur, të gjitha ritmet e jetës është një fazë tjetër, po. Normalisht aspekti ku mungon gjumi, ku nëna duhet të japi qumësht fëmijës dhe normalisht që gjendrat e qumshit ndryshojnë totalisht metabolizmin e femrës, pra e bëjmë më sensitive për disa aspekte, por e gjithë kjo ul atë sistemin e seksualitetit dhe ngrin sistemin e përkujdesis tek femra. Po, dhe mira është përkujdes atje çik bashkarisht, sepse kjo është më e lidhur në çift. Është vërtetuar shkencërisht që nëse një baba është prezent në marrëdhënien në fëmijë, edhe kur e lan, kur e ndron, ka ca gjëra që bëhen bashkë. Metabolizmi i tij, pra provojnë po të njëjtat hormone edhe tek ai, normalisht në nivele të Atëherë, duke qenë se jemi në fund të bisedës, sepse na ikin shumë shpejt minutat fatkeqësisht, Besarta, kur këshillohet që pas fazës postpartum, le të themi, të tentohet drejt normalitetit seksual të çiftit, edhe pse tashmë kemi një bebe dhe krevatin mund ta kemi afër krevatit ton. Se kjo ndodh më së shumti. Atë që këshilloj mos lihet asnjëherë pas dore aspekti i intimitetit, sepse sa më shumë neve të presim, sepse ne presim javë të tëra. Njëri pret tjetrin, tjetri pret njërin dhe pastaj o bobo. Atëherë normalisht është vërtetuar që mbas një muaji e gjys 2 muaj fillon raporti i parë seksual,
sepse është frika e dhimbjes, është frika se çfarë do ndodh në atë raportin e parë. Por nëse ne jemi përballë një lindje normale, të cilat ku nuk ka pasur komplikacione, po. Se varet se cila është shkuarja e procesit lindjes, ose mbas. Normalisht neve mund të fillojmë, nuk është të thonë që të fillojmë një raport penetrativ që herën e parë, por për këdheljet, paraloja, për qafimet, duhet të jenë të pranishme. Shko, në një çift që është i konsoliduar, din të jenë atraktiv dhe në mënyra tjera për njëri tjetrin, nëse s'mund të themi direkt. Është një zbulim i intimitetit gjashtë dhe postpartum. Në ato çifte ku femra ka lindur me një lindje cesareane, normalisht është shumë e thjeshtë sepse aty mund të merret aktiviteti seksual që në javën e parë. Në javën e parë, domethënë javën e parë, 10 ditëshin e parë, sepse normalisht nuk kemi dëmtime ndoshta. Por çdo situatë është për të parë në mënyrën specifike. Mos të presim muaje sepse kjo na largon. Sjellftohje. Po, sepse aktivizon aspektin e përkujdesjes prindërore dhe ul atë të çiftit. Çifti është bashk sepse është i karakterizuar si çift seksual. Normalisht komunikimi, të shprehësh dëshirën që kam dëshirë që të kem një raport me ty, që të përjetoj prap intimitetin me ty, kjo na ndihmon normalisht. Ndihmon dhe fëmijën të përjetojë dhe ngrohtësinë që ka mes na. Një familje të lidhur. Besarta, unë fakt do doja që këta argumenta konsumonim dhe me gjërë në më tepër minuta, nuk na lejon koha. Gjithsesi unë falenderoj për këshillat dhe të pres përsëri. Është kënaqësi sa herë që bisedojmë bashkë. Të uroj një vit të mbar dhe gëzuar. Faleminderit, gëzuar gjithë.